Cucrat, cadou la fost? Scumșai, băi, propac. E mie nici nu mă oprățesc. Bjeshkët e Kosovës ofrojnë bukuri të ralla natyrore, në të cilat dashurohet çdo vizitor që i shën nga afër dhe i shkel me këmbë. Në mesin e këtyre bukurive është edhe Plaçica e Vogshit, vendi cili po bën për vete çdo vizitor. Vështërsitë që mund të hasësh gjatë rrugës deri në Maje, harohen posa she këtë pamje ma gjepse. Borit për banë atë e këto. Hala ka burë. Si Bjeshk, Plaçica e Vogshit e ka një pozit interesante dhe të jetë të favorshme, pasi gjendet në mes të Gjeravicës dhe Tropojës. Shumë deçanës, por edhe qytetarë të vendeve tjera, preferojnë të qëndrojnë në këtë ambient për muaj më radhë dhe t'i kalojnë ditët e nxehta të verës në stanet e tyre. Çdo kur vend i vetë që duket më i mirë se i tjetrit. Kosova ka vende shumë të mira, po kryesisht në qofë se marim për vendet që nuk bëhet bajat, por është regionit Deçanit. E pse tash e patë edhe vetë rrugën. Do të thotë kufizohet me shumë bjeshk, kufizohet me shumë grykat, me shumë ujra, me shumë male, me shumë diversitet natyror që ka falë rëtë zotë, jo që ka mbili kush. Mi thonë dikuj, nështë që nuk ja dirë në sinë se qëka është ajri pasit, qëka është natyra, qëka është gjelbrimi, po, qëka është jo zhurma, se unë e logariti shumë dhe do thotë zhurmen e automjetëve, zhurmen e muzikave, zhurmen e përgjithshme. Edhe ta marim edhe njerëzimit, që këtu është qëtësia ma më madhe, edhe shpirtërore, edhe fizike, edhe zdi se si, ta gjeni një fjallë, ma të mirë për ta. Pa që është ndihë është kur jetë? Unë e këtu kur ndina, ma mërë menin që ju që në vitet më hecin për parë, po më duke si kilometrat e kjerit të kthejen mrapa, dhe ta të rinona. Unë kur vinë bjesh këtu, edhe kam edhe preferenca nga mjeku, se kam qenë shumë smut për disa kohë. E të regonan pra që ka ka ndiku në shëndetin të? Po ka ndiku se si të qohën me në gjesë, unë më së pari, ajri mu përmduket vetëm me marinan mushrin, se edhe që i kam të më tunë nga lufta, që kam disa edhe tek feshket e disa sene tjera, me do hipertensione, këtu s'kam hipertensionit, këtu nuk jenë, unë e që ditë në që është ka mundësi me hecë, këtu në shpis mëj me hecë. Edhe do të thotë, jo që i kanë diku, po, këtu për shumë gjana, ka njerë që i kanë ardhe nga jashtë, i kanë shu dhe spitalet, kanë thonë që nuk ka jetë kjo edhe i muj, 2, 3, kur kanë ardhe këtu, kanë shku, kanë thonë ku i kanë rrugë këtë zemër, ku i kanë rrugë të mushri. Më herët, kanë ardhe njerë për eksistencë, se ka pas shumë në umër të madhë bakteve. Po tash, ma shumë vinë njerës për shërim, për qëtësim, për, si thëmë, për relax. Pa. Edhe rinia, si kur që jeni ju, shoku, kjo kamermani, këta, që ka jeni mas dimitës, se tash në gjenerata ime, nuk mund të rinë ato motorskijat e këto, ata vinë edhe i vizitojnë edhe dimrit. Qëka është një karakteristikë këtu që dimrit, edhe kur shkojmë vetëm qofë se kemi frikën nga që mos po qetit ndo një derë e po futët lakështia a diqka, se jenë edhe dyrë qertë. Kush dhe që ka lënë kënej pari mundët me më futë, ka druti, ka ushqimet, i ka kajtë që minëzo nata apo java muj, kanë ushqimet si kur në shpinë e vetë. Me një fjoj, vend për alor. Për mu ashtu është. Nashta për dikon, është krejt diqka tjetër, po për mu, kur vjen që
si bin syt në gjelbrim, se unë që thash jam edhe agronom, edhe në gjyra gjelbërt e logarisim si në gjyrë qëtësuse, kaluse edhe semafori ka në gjyrë në gjelbërt që lejon me hec, të thotë këtu është gjelbrim për shini edhe vetë. Po, mu më shtin me qenë ka që lidhë që kur e kom fillu stanin, njerë kom qajtë, pas të e kom marru. Ke qajtë? Po. Tu e pa nostalgjin ku mu ka rritë prindi, ku mu ka rritë gjyshi, ku do thëtë dikun për trikat e generata që i kom pa vetë këtu. Do me thonë generata së generate. Për to, po. Edhe me i tregu gjyshi që e ndër dikush gjallë, nuk ta ka hupë trollin. Po je prapë, jem trollin ku, ku kem qenë. Jeni shumë jem emocionuar dhe si ti keni velat. Po. Prapë e ndjeni atë. Ndjej. Ndjej se them, jem pjestari i luftës, jem pjestari i burgut, jem pjestari i furnizimit, armatimeve, gjana. Kam qenë shumë i furt, po kam pa shumë gjana. Edhe tash, kam qenë shumë i furt atër, po ta me vite, po dëpse ke njeri. Të regona tash për këtë pjesën, so banor jam për momentin që bëj njetë, nështë këto që vinë, ko pas kohë, që ndohë? Për ko pas kohës mund t'jemi të sigur të tash, unë sot era, para dy dite kam qenë, edhe hatri ju i kom ra poshtë, se unë nuk do të levizi për pa të pakten bile një muj. Edhe nuk muj me qeni sigur të ka se tash të mjetë motorike në bëhë të gjipa, të po shkojnë, po vinë. Ka njerë si shkojnë e kryjnë punën ditën, poshtë edhe gjumin vinë e bëjnë këto. Po du me ndalë pak të kjo pjesa e gjallërisë ndo shtatë vendit. Sa ka ndryshu ndër vite edhe qysh është tashtë? Gjallëria, me qysh më thonë një fjallë e thëjke, më gjyshi, baba edhe tjertë, një të gjyri, kushtet kanë qenë matë dopta, si kur pishin një disa nga ato stane që jenë të plune me dheja aty për mi palinë silen, pas ta i këta gurë kanë qenë vetëm palunë kështu. Që i thajnë një farë fjale, ka bujtë futet gjdo gjanë, po ka qenë një farë knesije ma madhe. Pse ka pas njerëz që i ka nërë ma shumë, unë tash edhe me dashë nuk po mujnë me ardhë me bo mujnë e plotë. Qka është shumë e mirë të pak të 20 ditë mi bo pa leviz nga kjo vend. Atër është, si pastrohesh, ditë të para ti fi me thonë po du me vdekë. E me që jemi të pastrimi one, do me thonë për 30 minuta që po qëndrojmë këto, vetë se po fillon vrima me mundzojmë, se nuk jemi pësu në njëmë janë të tjirë. Po që thonë, ditë të para e njënë shumë në randë, po më basit fillon që mu pastru e tutje. Për kjo maje së shkurgjo për ty. Turistat, prej nga i kemi ma shumë, prej nga... Unë kom has këtu shumë turista që kanë ardhë, evropian kanë ardhë dhe prej Amerike, kanë ardhë prej vendeve, isha disa aziatik, tash, ku jetoj nuk e di, për në bazë formës, facës, ftyrës që ka, shije si jenë aziatik. Isha që kanë ardhë këtë vend. Bra, mje, kur vinë këto dele, vinë ljoftë, është një knasi ku që unë vetë i kom bëtë incizime, dile këto dhe pëse se kisha si në ljoftë timen, dhe që shë i thërë sa në vishin, e kisha një knasi ku ishisha. Edhe dalin fëmija, dalin lujnë, aty lujnë me topë, këtu lujnë prapë, jenë do lojna për para që i kanë lujnë me ato shtagat, jenë ato lojna që i lujnë me gurë. Po tash, faktikisht për momentin këtu s'kemi ende telefon. Asë rrimë. Ditët e verës në këtë ambient i japin jetë dhe gjallëri vendit, ndërsa gjadimrit shfrytëzohet fare pak. Me mbi 2000 metra lartësi mbi detare, Plaçica e Vogshit është pasuri e qytetit të Deçanit.